që nga filimi muajit e torë shumë shtratër brenda klinikës infektive kanë bejtur të zbrazur. Rënja nëmëri të infektimeve me COVID-19 për fundimi vales së katërt ka bërë që të gjitha klinikat në hapsirat e që kukës t'i kthejën gjendjes normale. Mirë po, infektologët po paralajmërojnë një val të rejtë e infekcionit SARS-CoV-2 me një variant tjetër. E si pas infektologët i lirtolaj, simptomat janë të njëta si kurse të varianteve tjera të virusit korona. Infekcionet me variantin Delta Plus në aspektin klinik nuk dalojnë në asgjë nga infekcionet të shaktuar nga variantin Delta. E vetë me e variantin Delta Plus është se vlerësohet uh, që është rrëth 10% me infekcionet se sa variantin Delta. Pra ndaj mundësia për hapis e ti është pak me letë se sa e variantin Delta. Tutje të olaj pohoj që dhe gripi sezonal ndiko në përhapje e ti, e që shmon nga ambjenteve të mbyllura në të cilë në mëri qytetarëve është i madhë dhe të ndimon të që situata me COVID të mbetet më stabile. Variantit Delta Plus indikon masat të mbikëshyërjes më të repta se sa variantit Delta dhe kja në nguptonë që autoritetet shëndetësore do duhet edhe më tej që të mbikëshyërin vendet ku grumbullohen shumë njerës për një kohë të gjatë në ambient të mbyllur, të njëjtat ose mos i lejojnë ose ta kufizojnë pjesëmarrjen e njerëzve në këto vende. Ndërkohë brenda klinikës infektive janë duke u trajtuar tre pacientë gjendja të cilëve është stabile. Këtë ka bërë të ditur drejtori i kësaj klinike në një përgjigje për të shtatë, Në klinikën infektive janë duke u trajtuar 3 pacientë me COVID-19. Gjendja tyre është stabile, 2 nga ta janë me oksigenoterapi. Në klinikë nuk ka asë një pacientë me variantin Delta Plus. Ndërko në spitalet e përgjithme janë duke u trajtuar gjithsej 16 pacientë pozitiv me virusin korona.